Në orën 13:05 në aeroportin 9 Tereza mbriti i trupi i pajetit 9-tetares Zarife Hasanaj, e cila humbi jetën në krye të detyrës gjatë një misioni ushtarak në Letoni. Me portretin e saj në duar, familjarët pritën trupin e pajet. Në ceremoni ishte edhe ministrja e mbrojtjes Olta Gjaçka, shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë dhe koleg të 32 vjeçares që u shpall dëshmore atë dheut. Trupi i pajetu shoqërua nga kolegët e ushtarake se më pas ju dërgua familjes që ndërko ka hapur dyert e mortit. Ceremonia mortore do të mbahet nesër në Pallatin e Kongreseve, ku të pranishëm do të jenë edhe përfaqësues të lartë të shtetit. Nëntetarja Zarife Hasanaj humbi jetën në një bazë ushtarake të NATO-s në Letoni, teksa po punonte me municionet e paplasura. Nga shpërtimi mbetën të plagosur edhe dy ushtarak të tjerë shqiptarë.